falënderimet, mirënjohjet, pa fund. Nga thellësia e zemrës, janë për Allahun Xhelle Xhelaluhu, krijuesin e gjithçkaje. Atë adhurojmë dhe vetëm prej tij ndihmë kërkojmë. O Zot, ju të lutemi na falë dhe na mëshiro, ti je më i madhi falës. O Zot, ju të lutemi me lutjet e shpirtit dhe të zemrës. Na oriento për tek më e mira. O Zot, na ruaj nga mëkati, nga e keqja, nga vesi, nga çdo gjë që shkatron dynjën dhe ahiretin tonë. Udhëzimi ynë është në dorën tënde, O Allah. Ti je udhëzuesi, ti je orientuesi. Dëshmojmë se i vetmi që me drejtë meriton adhurimin, askush tjetër përveç ti, është Zoti i udhëzimit, është Zoti i mirësisë, është Zoti i begatisë, ai që krijoi gjithçka dhe kujdeset për krijesat e tij, Allahu Xhelle Xhelaluhu, i vetëm i pashoqë në adhurimin e tij. Siç e dëshmojmë se i dashuri i zemrave tona Muhammedi alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahut, o Zot, dërgoi atij salavatet dhe selamet si më i madh i profet, si më miri njeri mbi sipërfaqen e tokës, atij familjes tij, shokëve tij, Zot fali, mëshiroi, bëgatoi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin besimin, rrugën e tij, sa të ketë jetë mbi sipërfaqen e tokës. Amin. I madhi Zot në Kur'anin famlar thotë: "Ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fis-silmi kaffatan." O ju që keni besuar, thirrje prej të madhit Zot, drejt për drejti për gjithë secilin që e konsideron veten besimtar, dëgjoj dhe mbaj vesh se çdo Zoti ju të çfarë kërkon prej teje. Hyni në Islam tërësisht, udhulu fi silmi kaffatan. Totalisht tërësisht. Ndërsa dietarët e Islamit kur e shpjegojnë këtë ajet thon ka dy kuptime. E para, përpara se njeriu të hyjë në fe, është i urdhëruar dhe është i orientuar prej Allahut Xhelashanu, krijuesit të tij, që të përqafojë rrugën e Muhamedit Mustafa sallallahu alaihi wasallam, traditën e tij, besimin e tij, besimin në Zotin Xhelashanu, rrugën e pastër. E mbasi të ketë hyrën fe, udkhulu fi silmi e udkhulu fil musalahati wal musalama. Hyjni në Islam dhe ruani korrektesën, ruani korrektësinë, respektin ndaj të drejtave të tjera, garantoni drejtat e tjera dhe kur mos bëni dëm dhe kur mos hyjni në hak kujt. Kuptimi i dytë i ajetit si shton, ata që shpjegojnë pra dietarët që njohin shpjegimin e Kuranit famlar. A nuk ju nxit fakti, vëllezërit e mi dashur dhe motra muslimane, që besimtarët janë vëllezër dhe duhemi me njëri tjetrin për hir të Allahut xhaleshanu? A nuk ju nxit fakti që besimtarët janë të dashurit e Allahut xhaleshanu dhe ne çmendojmë mirësi dhe dashuri se kështu kënaqim të madhin Zot me njëri tjetrin? A nuk i lëviz zemrat dikujt prej nesh? Kur dëgjon se profeti alayhi salatu wasalam, i dashur i zemrave tona, i që themi ndjekim rrugën e tij, sunetin e tij, traditën e tij, thot gjaku, nderi, pasuria e tjetrit janë të shenjta dhe nuk preken kur, sepse ka hesap dhe ka llogari të madh tek Allahu xhaleshanu. A nuk ju frikson fakti, o vëllezërit e mi, që për gjithë se cilën për këtyre Allahu Xhelashanu garantohi që ti japi drejtën çdo kujt, dhe ai i cili i hyn hak dikujt do ta gjej drejtën e do ta gjej hakun që i ka hyrë atij tjetrit para Allahu Xhelashanu, mbase edhe në këtë botë Zoti na ruaj. O ju që fen e shikoni vetëm te falja e namazit dhe te agjërimi i Ramazanit, o ju që bëheni besimtar si pas qefit, as aq sa ju do qefi juve dhe jo aq sa kërkon Allahu Xhelashanu dhe profeti alayhi salatu wassalam për gjithë se cilit prej nesh. O ju që nuk keni hyrë në Islam tërsisht akoma, Allahu Xhelashanu ju thërret dhe thot, dërzojuni Allahu Xhelashanu dhe nënshtrojuni të madhit Zot që fitoni dynjën dhe ahiretin tërsisht, jo si pas qefit edhe si pas dëshirave. Okej, okay, dakord. Ka problem bëjim, nuk ka dhune dhe nuk ka imponim. Po nesër mos kërko që në. Nesër mos kërko që të tërhegjësh knajsin e Allahut, se knajsi Allahut nuk është mall që e tërhegjësh si pas qevit atë, absolutisht. Allahu Xhelashanu nuk ka thonë që xheneti është i mundshme, edhe knajsia e Zotit është e mundshme, mirësia e dynjas dhe ahiretit është e mundshme, por me rrugën edhe me orientimin që dha i madhi Zot, jo si pas tekave dhe qefeve të njerëzve Zotin e ruajt. I madhi Zot në Kur'anin famlar thaoj me jepëtul mu'mina,
متعمدا هيتسيلي افرد بردية edhe me dashje një besimtar. Dëgjoj vllajim që kur mos ti shkoj në mend dikujt, jo me bë fatalen edhe me bëhet fundit fare, po kur mos të hy, mos të shkoj në mend që me hyn hap dikujt, për besimtarëve dikujt për njerëzve. Pesë gjëra, feqe za u xhenna. E thot Allahu xhaleshanu Kur'anin famlar, në fjalën e tij të pandryshueshme. Në fjalën e tij të mrekullueshme, dënimi i tij për të është xhenemi. O ghadib Allahu alaihi, Zoti është shumë i gjithruar me të. O e lana hu, e ka malku Allahu xhaleshanu hu atë. Fe xhezahu xhenem khalid e fia do tjeti përjeqëm xhenem, ua adële hu adhadun adhima, dhe ka përgatit për të një dënim të dhemëshëm. Pes gjëra, i numroj Allahu xhaleshanu në Kuranin familjar. Për ata cilët në thonë me se vetëm shirku është më kam. Për ata cilët në thonë me se vetëm bidat një feja dhe nuk një fasi gjë tjetër. Për ata cilët ne në thonë se vetëm kur të lesh namazin, hikën nga rrethit dashurve të Allahu xhaleshanu. Absolutisht. E jashtë me gjërë se sa ka gjitha im, edhe motra ime, dhe ne do të vazhdojmë që të flasim, edhe të orientojmë, edhe të këshilojmë në hytë betona, edhe në ligjerime tona, sepse neve në dridhët zemrë kur shohim që midis besitarë ka probleme edhe ndodhin gjëmat të mëdha, cilat nuk duhet paramendohen, jo më të ndodhin. Imam Dhehebiu, Zotje, më shirov një nga djetarët e mdhejt islamit, shkroj librin e lkeba, jo më katët e mdha, dhe i renditi, që të ne i të regojnë e që të ruhemi për tyre. I parë e shirkë më i lavë, më hini, zogit, ollës se të adhërosh dikën tjetër përveç Allahu xhaleshanu, shirkë, politeizm. E dyta në radhë që ka rënditur imam dhe e biu katlu në nefsë, vrasja me të padrejtë. Vrasja me të padrejtë vjen si më katë shumë i rëndë, si pas argumenteve të ngjeshurave tare dhe si pas tekseve të qarta të cilat i ka qartësuar Allahu xhaleshanu Kur'an famlar dhe profeti alayhi salatu wassalam. Prandaj do të djesh që në hadith vërtet tek Imam Buhariu dhe tek Imam Ahmedi, Zoti i mëshiroft, profeti alayhi salatu wassalam na thot, vazhdon njeriu që të jetë në hapësirat e fesë akoma derisa nuk ka derë të gjatë me të padrejtë. Ndërsa në hadithin tjetër tek Imam Buhariu dhe Muslimi thot, mos u ktheni o shokët e mi, thot, në mos besimtar në kufar pas meje, që të vrisni njëri tjetrin. Ndërsa në hadith tjetër thot profeti alayhi salatu wassalam, më rënd tek Allahu xhaleshanu është që të vrasësh një besimtar, sesa të shkatërrohet gjithë dynja e gjithë universi. Ndërsa në hadithin tjetër thot profeti alayhi salatu wassalam, e para gjë që do të pyeten njerëzit në ditën e gjykimit, në raport me haqjet e njerëzve do të jetë qaku. Allahu akbar. E sa argumente, e sa tekste, cilat neve i lexojmë dhe i kemi në librat e literaturën tonë të mrekullueshme islame. Prandaj, ju bëj thirrje vëllezërit e mi. Ju bëj thirrje motra muslimane që dorëzojnë Zotin totalisht, edhe fenë islame merrni të tërën. Jo vetëm xhami musliman dhe jashtë xhamisë, pastaj nuk ke lidhje me islamin. Jo vetëm kur të lexosh Kur'anin musliman dhe pastaj kur shkosh ke puna nuk je fare, nuk ke lidhje me islamin dhe sillesh si dikush që nuk njeh Allah, si dikush që nuk njeh profet, si dikush që nuk njeh fenë dhe parimet e bukura universale që na zbriti i Madhi Zot. Çfarë lidhje ka gjaku me islamin e pastër? Çfarë lidhje ka vrasja e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, i cili ne na mësoi se si falet gjaku, i cili ishte profeti që na dha neve shembullin e fshirjes gjakmarrës. Profeti alayhi salatu wassalam, siç ishte një ditë me shokët e tij, i dha orientimin dhe udhëzimin dhe atë deklaratën e fortë dhe tha, që sot e tutje tha nuk ka gjakmarrje në islam, hadithi vërtet dhe i sakt, dhe i pari gjak që falet nga ky moment, i pari gjak që falet nga ky moment, është gjaku i djalit xhaxhait tim, e fali për atër të Zotit Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, duke qenë se i kishin hynë hakët dhe i kishin vranë të padrejtë. E jo më të shkojmë me ndjan që të ngrejsh dorën një musliman ose bi muslimanën. Absolutisht çfarë lidhje ka kjo me fen, edhe me besimin e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam? Alladhina amanu dukhulu fi silmi kafatan. O ju që keni besuar, ka ardhë momenti që juve të hyni tërsisht në islam, dhe jo pjesë me kap islamin, vetëm i pjesë se këtu më duket më interesant dhe i bukur, dhe këtu më pëlqen më ngërse në anët e tjera dhe aspektet e tjera, nuk ke për ta fituar asnjëherë mirësin, bukurinë dhe mrekullinë e islamit, kur ti jesh i pjesëm dhe jo totalitar dhe jo i tërsishëm në fenë Allahu xhaleshanuhu.
I madhi Zotët Kur'an pamlarve me një ti e lahë Resulehu ve qatë faze fauzën a adhima. A i cili bindet Allahot edhe profetit ti, a i ka fituar fitoret madhe. A i që i bindet Zotët në gjithë gjërë, a i që i bindet në 25, a i që ndjek profetin Alejhi Salatu Selam tërsisht në të gjithë jetën e ti. E jo a i që bën të gjëra dhe mundohet me këto të gjëra të kapi njerëzit gabim, ndërsa kalon për vete 560 të tjera pra pa i bërë. Akoma si kam suaj, akoma nuk di se si bojnë, e nuk di se sa, se sa ka feja, qa ka feja absolutisht. Keq orientimet dhe spekulimet e atyre që nuk janë kompetent, edhe atyre cilët kanë qef me thonë fetva, edhe atyre cilët kanë qef me nxjerr pa gabimet e tjerë, me gjithë problematikat e tjerë, ndërkohë që veti e zhytë mytë në përgabime. Zoti na ruaj. E pastaj neve shokohemi kur shohim që ndodhin problematika shumë të mëdha. Po për Allahun, po pasha Zotit, kush i dorëzohet Allahut dhe kush i dorëzohet profetit alayhi salatu wasalam me gjithë shenjën e tij. Patjetër ai ka fituar fitore të mëdha. Kjo është rruga, nuk ka rrugë tjetër vëllezërit e mirë dhe motra muslimane. Vetëm me këtë rrugë shpresojmë që të gjejmë mirësinë dhe begatinë e Allahut xhelal shanu. Dikush mendon se Islami o vëllezërit e mi ka vetëm një aspekt. Dhe rrinë dhe përqendrohet ai aspekt, siç janë çështjet e sekteve ose grupacioneve të devijuara, të cilat e humbën rrugën edhe orientimin. Dikush e pa se rruga për tek Allahu xhaleshanu është vetëm duke thirr njerëzit në fe dhe i la të gjitha të tjerat. I la të gjitha të tjerat, i la mbas dore. Edhe bën një aspekt fes. Dikush tjetër e pa se rruga për tek Allahu xhaleshanu është vetëm thjesht tek aparenca dhe tek paraqitja e jashtme. Dikush tjetër e pa se rruga për tek Zoti është tek qënja strikt dhe kalojnë ekstremizëm. Dikush tjetër e pa se rruga tek Allahu xhaleshanu është duke vetëm thjesht duke kap pushtetin dhe tregojmë nga lart, neve rregullojmë edhe gjërat poshtë. E dikush tjetër e pa me forma të ndryshme gjëra që nuk janë rrugë e profetit alayhi salatu wasalam, por se kanë kap nga një aspekt islamit dhe duan me bëhen me apliku fe të tërësishme duke marrë vetëm një aspekt islamit. E pastaj na ndodhin neve probleme dhe na ndodhin neve Zoti na ruaj pra gjë më të mëdha cilat na trondisin. Nga një anë ty duket vetja mashallah se je në rregull, se e fal namazin me namazin je super, je tull. E nga ana tjetër, nonës dhe babës i kthe fjalën, edhe është turp kur e ndjen nga herë që ka edhe rrok që i vjen në dorë nonës e babës, Zoti na ruaj. Nga janë duket vetja se je mashallah se për çdo vakt falesh ke sa vi parke xhamia. Nga ana tjetër, me bashkëshorten je zero, me komshiun je zero. Nga ana tjetër në biznes, me vllajt tat, me shokun tat je zero, fillo bohile. Nga ana tjetër rren edhe mashtron sa del nga xhamia. Nga ana tjetër ke problemet theksuese me personalitetin tënd. E asnjëherë nuk e kuptove Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam ngjelje i vogël, se kujtove se Muhamedi alayhi salatu wasalam gjithë jetën e tij e kishte vetëm ke safi parë ke xhamia. Ndërkohë që Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam shkëlqeu në të gjithë aspektet e jetës, jo vetëm ke safi parë, patjetër aty po edhe në të gjithë aspektet e jetës. Dhe ky është Islami. Kjo është feja e tërësishme, që të jesh i drejtë madje edhe me kundërshtarin edhe me armikun tënd. Ti jesh i drejtë edhe me atë që s'ta ka qefi, por se duhet japësh hakun gjithkujt. Ky është Islami dhe kjo është besimi. Ky është tauhidi, edhe besimi që neve me cilin e besojmë Allahun xhaleshanu. Çelidhje ka, e kam besimin e pastër dhe këtej pastaj i fshit të drejta të tjera. E kam besimin mashallah dhe nuk bëj asnjë sinfe dhe as bidat. Dhe nga ana tjetër fut përçarje, edhe fut nxitje dhe urrëtie midis besimtarëve. Nga kjo anë du me qenë rrethën me Allahun, përse nga anë tjetër i rënon dhe i shkatron të gjitha. Nuk është kjo feja e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Prandaj vëllezër, thirrja e Allahut xhaleshanu dhe motra muslimane është hyjni në Islam tërësisht. Qofse doni që t'ja ndjeni bukurinë edhe kënaqësinë kësaj feje të madhe, cilën e garanton i madhi Zot, vetëm dorëzojuni Zotin totalisht e keni përpa mirësinë dhe begatinë të madhit Zot Allahu xhaleshanu. Alhamdulillahi rabbil alamin.
ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Vallahi, o vlezër të mi edhe motra muslimane, për Zotin hytëbet edhe ligjëratat tona nuk janë për të bëjë gjyqje, absolutisht pasha Allah, në dinë Allah në jetin edhe atë që kemi në shpirë. Por se janë sensibilizim dhe vetëdijësim, edhe janë shkundje, sepse ne janë edhe në shpirë edhe edhe në zemra kur shohim që ka probleme midis nesh, jo vetëm midis nesh, edhe në kombin tonë, absolutisht, apo e shihni o vlezër të mi se çanov ka brenda një muaj vetëm krime në familje duke ndodhur. Kjo është katastrofë dhe kjo me të vërtetë është një sirena alarmi që familja këtu tek ne ka një problem shumë të madh. Ka një problem shumë të madh që njerëzit kanë një krizë shpirtërore fatale. E ne si musliman, ne si besimtar, kush është kontributi jo? Ti vla ime dhe ti motra ime, kush është kontributi jo që të përmisojmë dhe të regulojmë? Se neve na ka orientu i madhi Zot që të jemi përmisues dhe regulues. Pra ndaj vezit e mi dhe motra muslimane më sa arroni kur, për Zotin, për të madhin Zot betohen, jeta ka sprova dhe ka vështirësi, gjithmonë përballemi në me situatet vështira. Ajo që sugjeroj, vetëmbyllja, është problematike. Ajo që sugjeroj është që të kesh mundësi që të flasësh, të konsultohesh, në qoftë se jo me hoxhën, me imamin. Nuk ka problem me dikën që ti ke besim edhe që është njëri i urtë që të jetë një mendje, sepse mundet një këshill të çmangë një katastrofë të madhe. Mundet një orientim, një lehtësim që të jetë tjetër, një mendje që të jetë tjetër. Mundet që të largojë një gjëm edhe një tronditje fatale. Wallahi sa herë na kanë ardhur njerëz për Allahu në madhi din Allahu me djetra raste, edhe e bëjmë me knajsi, edhe e bëjmë vallaj me përkushtimin më të madh, duke besu se inshallah do të fitëm knajsi në Allahu Gjeleshanu, sa të kemi mundësi, sa e sa erë ka pas familje për të nda, vallaj kemi në deri natër, me i zgjidh problemet dhe konfliktet dhe ka dhënë Zoti sukses. Sa e sa erë ka pas konfliktet me vëllezër musliman, kemi ne kemi ulë aty në tapet xhamis, për hir të madhit Zoti kemi mbyllur. E kanë përfunduar gjëra të cilat mund të shkoshin edhe me përfundime katastrofike. Sa herë kemi pas probleme familjare ku burri ka dash me i bë dëm gruas vet, bashortes vet, ose e kundërta gruaja ka dash të shkatrojë familjen. Wallahi, elhamdulillah, me konsultë largon shejtanin, largon keqjet, vetëm mbyllje vetëm shkatron. Konsultohu vëlla, çelo me dikën, çaje një hall. Kemi nevojë për shok të mirë, kemi nevojë për konsultues të mirë. Dhe kjo është ajo të cilën shejtani mallkum nuk e don kurrë. Kurrë nuk e don shejtani këtë, se shejtani do me të shkatërrojë. Masi ndodhin gjërat, njeriu mund bëhet pishmon. Po, nuk kthehen më gjërat pas kësaj. Çka ka kalu, është vështirë. Pastaj mbetet vetëm ti kërkosh falje Zotit, edhe raporti me Allahun, sprova me njerëzit, me opinionin, me gjitha dhe kjo është shumë e rëndë. Derisa mos shkojmë aty, duhet që neve t'i japim dashurinë, t'i japim fort njëri tjetrit. Që neve dhurojmë vllazërinë dhe shoqërinë pa kushte dhe pa interesa. Që neve t'i japim një konsultë dhe një këshillë mirë për hatet Allahu xhaleshanu. Nuk është jemi më me dhon këtë pa. Nuk është jemi më me ndaj gjyq, edhe me u fut midis njerëzve, vallahi ka kosto të madhe. Por se për hatet Zotit xhaleshanu, ata cilët ja kanë dritë Zoti mendin dhe janë kompetentë dhe i ka thonë Zoti aftësime dhe bëgët punë. Vallaj, nuk ka se të vapë dhe nuk ka shpërblim më të matë të Allahu Gjeleshan sa të që e bëjnë këtë punë. Nga veprat më të rryra të këtë Zotit, si shtë të profetë Alejë Zaradu, Zeram është të fusës për qarjet edhe të ndash njerëzit, të futësh u rritjen midis shpirtrave të njerëzit, për qash njerëzit. E nga veprat më dashura tek Allahu Gjeleshan është që të bashkosh njerëzit, të largosh shejtanin edhe mendimet e këqija midis tyre. Bëhuni çelësa të mirësisë dhe kur çelësa të keqes. Bëhuni çelësa që hapi dyert e mirësisë dhe jo dyert e zullumit dhe padrejtësisë dhe inatit dhe urrëties, sepse gjithë secili prej nesh vëllezërve mi, raportin masa se kemi me njëri tjetrin, masa mund të shpëtosh nga këtë dhunja, ama para Allahut ne di mirë që do të çdroj gjithë secili para Allahut. E për atë ditë do të mund përgatit për atë ditë, neve gjithmonë si besimtarë do ta kemi parasysh. E lusë të madhin, Zotë, në fadjet në mëshirojë. E lusë, Zotë, që
që t'i falin të gjithë besimtarët dhe besimtarët. E lusë Allahun Xhelaluhu të na ruaj nga gjërat të cilat dëmtojnë dynjan dhe ahiretin tonë. E lusë Allahun Xhelaluhu ato të cilët janë smur prej nesh prej fëmijëve tan Zotit t'i shëroj. E lusë Allahun Xhelaluhu që ata të cilët kërkojnë lutjen e besimtarëve, Zoti t'i japi atë që kanë nevojë dhe Zoti t'i shtojë mirësinë edhe më tepër akoma dhe t'i largojë hallet dhe sikletat që kanë. E lusë Allahun Xhelaluhu që neve të fusit të kemi dashuri edhe të kemi mëshirë për njëri tjetrin, sa ata që mëshirojnë, i mëshiron vetë mëshiruesi, Allahu subhanahu wa taala. Zot na fal, na fali prizit tan, fali të gjithë besimtarët dhe besimtarët. Amin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi yadhukum la'allakum tadhakkarun.